Sfidë mbetet niveli i lartë i prerjeve ilegale në Kosovë. Kjo redukton dhe kufizon ndjeshmërinë e trajtimit të pyjeve në mënyrën e rregull apo në mënyrën duke pas përballë praktikat më të mira. Në legjislacionin e duhur do të mund të kontribuojmë ruajtjes dhe menaxhimit të qëndrueshëm pyjeve, andaj kemi vendosur që në agjendë legjislative të trajtojmë me prioritet. Ligji për pyjet do të është në procedurë të dëgjimeve publike dhe besojmë që deri në fund vit do të adresojmë. Jemi në finalizimin e strategjisë për pyjet, do të thotë ndërsa ligji është në proces të amandamentimit dhe komenteve të konsultimit publik, andaj edhe puna e kësaj force do të jetë më e lehtë marrë parasysh që jemi në proces të edhe të hartimit, fazën finale të hartimit strategjisë, po edhe ligjit për pyje. Qëllimi kryesor do të thotë është që të tonifikohet përpjekja ndërinstitucionale për eliminimin e aktiviteteve të paligjshme të pyjeve dhe në tregtimin e lëndës së drurit, përmirësimi i zbatimit të legjislacionit në sektorin pyjor, për të përmirësuar menaxhimin e qëndrueshëm të të gjitha burimeve pyjore në vendet për të arritur një konsenzus i cili përcillet me veprime për ta kthyer vëmendjen dhe veprimet e institucioneve përgjithëse dhe publikut në ruajtjen e pyjeve si resurs kombëtar në nivel vendit, kapacitetet njerëzore për sa i përket profesionistëve të fushës së pyjeve, qofshin ata të nivel teknik, qofshin profesional, inxhinier të pyjeve, është numër jashtëzakonisht i vogël. Dhe me qenë se është numër i vogël, atë na duhet që shpërndarje të këtyre resurseve njerëzore me e bën në mënyrë sa më eficiente të mundshme. Na e dim që me rastin e shpalljes së parqeve nacionale, një pjesë e madhe këtyre profesionistëve që janë tash në Agjencionin Pyjor të Kosovës, nuk kanë qasje në parqet nacionale, ndërsa parqet nacionale që është një sasi shumë e madhe e pyjeve dhe përveç asaj janë mbase pjesa e pyjeve më cilësore, për sa i përket ajo mbetet e pambulume nga niveli profesional. Po fjalë për Lubotenin, për zonën e Sharrit, ku prerja është e organizuar dhe strukturuar shumë mirë dhe këta policia din më së miri, din edhe autoritetet e parkut nacional, dhe ata këtë ankesës që na i kanë bërë tejo. Thonë na keti kryna punë, ti nxojnë apo prokuroria na i shon ose gjykata në fund nuk arrin më kry. Prandaj kishim lutë që çështja e pyjeve në zonën e Parkut Nacional Sharri, respektivisht në pjesën e territorit të Kaçanikut dhe të Ferizajit, që është pranë Lubotenit. Na mbetet që në një takim të radhës me sqaru këtë çështje dhe prokuroria me e kry punën e vet. Me gjithë mënyrën, mekanizmat qysh kanë me kry, qysh kanë mundal, çaj shkretimi pyjeve. Nëse flasim për situatën e tanishme në pyje, në bazë vlerësimeve të ekspertëve ndërkombëtar, mirë po edhe ata vendor, gjendja në pyetari nuk është e mirë. Kjo duhet të evidentohet edhe të përcaktohet sakt. Nëse e shohim bazë inventarizimit nacional të pyjeve që është bërë herën e fundit në vitin 2012 dhe 2002, në shifni që rritja është e lehtë nëse i pyetni eksperta nuk është i mjaftueshme, kemi degradim, kemi prerje ilegale dhe kemi mos them shkatrim të disa sipërfaqeve siç u potencua edhe nga ministri Aliu, që do thotë kemi nevojë për bashkërendim të institucioneve, duke nisur nga prokuroria, policia, inspektoriati dhe gjitha institucionet që përfshin me qëllim të mbrojtjes së pyjeve. Qysh nga viti 2010 kompetencat e mbrojtjes dhe shfrytëzimit të pyjeve është delegu komunave, siç po shihet, degradimi dhe menaxhimi në nivel komunal nuk kanë as kapacitete profesionale, po as ato strukturore që të arrijnë ta bëjnë mbrojtjen. Disa prej komunave janë deklaruar dhe personalisht disa prej kryetarëve të komunës që nuk janë të aftë me bë këtë punë. Të thotë është më se urgjente aprovimi i ligjit për pyje, po ashtu ajo ndërlidhet edhe me ligjin për veçëverisit lokale. Kosova ka shtrirje të gjerë të pyjeve me vlerë të lartë të biodiversitetin, nga ana tjetër vendi është në zhvillim e sipër, rrjedhimisht ka shumë pritje nga sektori. Nga popullsia vendase, nga industria, nga turizmi, nga mjedisi, nga bujqësia e tjerë. Sektori duhet të adresojë të gjitha këto çështje dhe kur ne e mbështesim zhvillimin e sektorit në një vend, i marrim parasysh të gjitha aspektet. Po mendojmë shfrytëzimin
e teknologjive të reja dhe të kurtheve me kamera për të penguar prerjen ilegale. Kjo është njëra prej zgjidhjeve, mirë po kjo ka dhe implikacione ligjore. A mund të përdoren për shembull ato fotografi në gjegj? Të gjitha këto duhet të merren parasysh bashkërisht.